Mirë më pëfamëlesh, ata u dhe për videon e sot me është prej nolit. Falimderit që lësh komand që ke gjithë kohën dhe mundësin me komentu i part, edhe është për mbret, edhe falimderit keve për supportin, I love you all. Vazhde me videon sot, super fire. Hello, përshëndetje keve, vlogiri të Hamza Mox TV. Sot është një vlogiri, ta shumë ishka këna me në qëzu, se edhe se jam që për gjumit, fakt jam që ma herët për gjumit, se atë jam vajt. Se kom kryj, sabalekin kështu që kështë e këshin edhe rrugën edhe je, vazhdim e skena tjera, vështë ashtë të apaj si një pjesë shkurt si një intro. Let's go. Kofja e mëngjesit. E më family, e kom vo një foto me në dhajnë nuk kom reper, e kalon muzikën. Mirë po, kur ertë këtu të ma olla, u mlelën këtë banë në foto, edhe unë e kisha fotin me taku edhe me bu fotografi. Foto, kështu që, qërëve, ku shumë konë Instagram e din? Me ferë, kështu që ferë Allah shumë që prenu edhe me bu foto, përndërit shumë, edhe je, shihemi në skena tjera. Në të shku, dhejre me një vend, që nështë si që zëj pomi atë e veç, që ka të vaqë shumë veç. Për të vëzë kja rja. Day 2. Ok, ma pësojnë më le, mërë më nxesi kejtëve, dita tjetër, dita dytë, edhe s'ku mujtë me në qëzu qatë shumë, për s'ju se asë në live stream, s'ku më hisë se ku më lejtë me Musafirë. Jam bo ko gjani farë të mbaqini, kështu që ma pësojnë më le, ta shumë i sot dita e rej, në fokje rej, edhe s'kene treja në sholla, edhe ta shumë i se qka ka për sot, qka na ofron kjo dit e djele, dit e bukur, edhe në qëzohën e video maherët me i futbol, edhe e këmënor mikrofonin për arsye se mund dashke mu koncentru në loj, se keni njeri shumë i furt, kështu që veç e këmë shlu skrin rekordin, mikrofonin e këmënor edhe këmë vazhdu lojen, edhe e këmë fitu. Për kitë ju është ka se këti po videon, ajo video që kjo shtu, linkin e qësa videos e lo poshë në description, mundeni me hi me këshyr, edhe me bo like, edhe me bo subscribe, edhe butonin e zhjithës me bo all, me ju notification zërë kër postoj nga video, edhe kër postojmë, jo po kër hymë në live stream. Kështu që më thonë më lojku më thonë që nëse bon 7370 suba e baj setup turin, edhe jam tip vit suba, një ova fat. Kështu që let's go, shkojmë s'kena tjera. Ok, më pëso më dhe këna dalë pak në patishtë, qëtu e që të bunja një kruk, edhe me telefonin e uvej, që s'mi me po vejtën se kamerën për para e ka të prishtë, vesh kamerën në masë, qëtu e që është kujtë. Këtu e nga me uvej, sinë. Ajde, ajde. Ok, më zonë le, kina orë të që të marrë në patit. Nëse është të i përqit vlogit i qëto, atëherë bërë në like, bërë në subscribe, edhe je, vështë një qëfar, qëtësia.
Tash meni, jo me intervju. Dhe kameramani kina. O, me 2x bu dole. E jo, ma pësa më dhe, tash dhja ka poja. Dhja ka shpia. Wow. Qish? Qe vetë tërgjua? Qish? Qish të uro? Qe vetë të uro? Qish aty? Kohë e mira, kohë me djela. Vazhdoj. O, kje më famë dhe dola pak. Me këti cavë. Gjë, vojna një krypë. O, kje më famë dhe di që kjo vlog su kon shumë i atmosferizum, a ma. Kum pot pak kolitje për që ata su kum hje asë në live stream. Dhe i shalva sot mujna me i live stream, i shalva që arroz në i murmurim se më zvetë. Edhe je, dojra me mor një shrup. Ta shkemi me mor një shrupit. Edhe back to shpia. Oke, ma përfamële, mora shrupin edhe është një kohë shumë e rahon. Si që shkemi ka shpia. Edhe je, ta më qështu qëpan. Oke, ma përfamële, erë koha me i live stream. Edhe kismet me Lena Lloyd për i live stream. Veq e shalas në nguc. Koli, që që ko zanat, baksës, momentin që këhim live stream, me më gutë koli. Shtu që, me nga një orë gjysa dyja, edhe, vazhdojnë. Ta filloj live-i zë mbrejsin të, qunat. Okej, filloj live-i lës komona, që ku i kini atë edhe Hamzën. Edhe jem live stream, elhamdulillah, gje për njerë jem mirë, jem të koli, jo shumë, ama, ishala me nga me shumë live-in, ishala dhe interneti o super fire, elhamdulillah për momentin o mirë, ta shumë i dhe infon Goku, ooo. Goku ka bo lom që të rumë. Nejse, ta bojnë spektejt dhe infon. S'kan hi shumë vejta se rumë i parë, e nësë rumë i parë, rumë i në ditin ma shumë, si zakonisht. Oke, ma famë le, avaja korpëzi. E kryta edhe live streamin une, do më shkryshin autorashi i ka ti, se të une po, të une alas autorovic ku që anin se shi s'ka më ditë më nalla. Kështu që vëllan me shkoj posht, live stream ka funi anin se me më gusë ma shumë lejmë, za kështu të thëllan kolli. Edhe isha allam nalim. Edhe ma pësfam le nuk vazhdova qatë shumë me vlog. Se janë isi pak pa shumë me ngu t'kolli. Sa hoti o dikur 11 e gjithë 12. Ta pishë rupin edhe tja tajtin gjumë që ishtojnë shqiptaranja. Kështë që ma pësfam le që ka shkesaj për këtë qëti vlogi. Shpresoj që këtë pëlqy. Falenderi që e këni shqip videon dhe infun. Mos harën me bo like, share, subscribe. Edhe shqipin e videon tjetër. Peace out.